Menaxhmenti i teatrit dhe njësia për kulturë në komunën e Gjilanit janë mobilizuar për të rikthyer nxënësit e shkollave fillore të qytetit dhe vendbanimeve të tjera në teatr. Në kuadër të këtij organizimi, shfaqja Lulja dhe Shega është prezantuar për nxënësit e disa shkollave të komunës, kurse sot ishin nxënësit e shkollës Selami Allaçi në Gjilan, ata për të cilët është reprizuar kjo shfaqje. Që në kontaktin e parë me mungesën e dritave dhe dalje në skenë të personazheve të dramës dy aktëshe të Vedat Kokonës, fëmijët janë përballur me ngjarjen ku përmes personazheve të saj, siç ishin Njerka e pashpirtë dhe egoiste, me çupëzën e saj Shegën dhe në anën tjetër qëndronte Lulja, e cila është e thjeshta e saj, e mbetur bonjake nën kujdesin e nënës së Shegës, gjeçsisht Njerkës. Në lidhje me vetë shfaqjen dhe mbarvajtjen e saj para nxënësve fillorist, Bashkim Nexhipi, udhëheqës i Njësisë për Kulturë në Gjilan, ka saktësuar rrjedhën e saj, ndërsa ka folur edhe për idenë e prezantimit të shfaqjes në vende të ndryshme. Është duke organizuar për gjitha shkollat në komunën tonë dhe shpresojmë që të vazhdojë kështu. Pastaj do të insistojmë që të jemi edhe në për zona tjera ta çojmë shfaqjen atje. Me pa mundësi ata që të vinë këtu në teatr ta shikojnë. Ka qenë shkolla Abazajeti, ka qenë shkolla Thimi Mitko, sot është Selemi Allaçi, kështu që vazhdim në ditët të tjera do të jenë, nuk do me thonë që ka qenë komplet shkolla, po plasojnë ditët të tjera që do të jenë prapë prej asaj shkolle apo asaj tjetrës, pa mundësi që për një ditë me marë krejnë nxënësat e një shkolle. Ideja për prezantimin e kësaj shfaqje, si dhe atyre që besohet se do të pasojnë në të ardhmen, është pritur mjaft mirë nga ana e personelit arsimor në për shkolla, ka thënë Nexhipi. Ai ka folur edhe për vizionin e teatrit dhe kultivimin e kësaj tradite, duke i stimuluar nxënësit në të ardhmen për të krijuar shfaqje të ngjashme, pasi karakteri garues i tyre do të ndikonte edhe më shumë për një vëmendje të shtuar të tyre për dramën dhe teatrin. Këto e kam pritë shumë mirë, edhe arsimtarët, edhe nxënësat, edhe është një ide e jona që në të ardhmen të shkojmë edhe në përshkolla, të stimulojmë që çdo shkollë të zgjedhin disa nxënësa që e kanë prirje për teatr dhe të bëjnë shfaqje shkollat dhe të bëjmë një konkurs të zgjedhim cila shkollë e bën shfaqje më të mirë. Është një ide për në të ardhmen. Ndërsa si pas narracionit dhe vet karaktereve të personajëve, është e ditur se Njerka, vajzën e saj Shegën e ledhaton duke i ofruar çdo gjë, ndërsa Lulën Bonjake e urren, e sillet jo njerëzisht me të. Ky mesaj ka qenë fare lehtë të kuptohet nga ana e nxënësve. Ndonëse Shega është një qupë të kanjoze e lazdruar dhe plot menaze e huje, për dallim nga Lulja e cila është një vajzës e sjellshme, e dëgjueshme, e durueshme dhe mjaft punëtore. Pikërisht për këtë shkak, fëmijët të cilët kanë pas rastin të ndjekin këtë shfaqje, u ka bërë përshtypje personazhi i Lules, andaj nuk kanë hezituar ta thonë një zëri. A ju ka pëlqyer shfaqjen? Po! Shumë? Po! Cila më mirë, Lulja Shega? Shumë? Po! Cila më mirë, Lulja Shega? Lulja! Lulja! Pse? Lulja ka qenë më mirë punëtore e Shega vetëm dëshiron të punojë. Shfaqja Lulja dhe Shega është realizuar vite më parë në teatrin e qytetit të Gjilanit, ndërsa ka rifilluar të shfaqet për nxënësit e shkollave të qytetit, kurse besohet se do të arrijë të prezantohet edhe në për komunat të tjera të Ana Moravës dhe në Lugin të Preshevës.